Ach, das ist ich auch mehr tun am Bemsus. Also, mehr hier und da. Boah, hier. Aber dem. Na, se mir nenne ich es, sagst du, man, ich führe es, ich kann handeln, aber dem. Schano, jak się nic mehr zrobil, Digga? Oh, du bist kein Kabak. Mir ist gestet. Sapore, moin, Papa, gut. Muin, sa pare për pagun. Muin, të lejt. Të lejt ara? Po. Pa e cëmëre me mu, shtëra me me spona që të knasë, shë të gjarë. Këshirë në që kom po trupin që tu me spona të ushtru. Ani me ta udijes, është ma fërt dishka. Po shijes? Po, normal që po shina. I ki vijat, për gja. Unë me Arnoz fërcik në gerin, kur ja kom njës me ushtru, sefte, ja kom njës me ato me ushtru. Po, po. Që këshirë me vijat. Ane, e bojna dhe me ty një dhe njo. E i poshë zutë në shëra. Kupja marrë kodën e pjesëve, gjithë kënë, pavej, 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 pavej. Tënë. Apo këpë tënë? Apo dinë, që farë kjerë dhe të pëlqenë? Tërë. Apo dinë? Zë me po atyri tiri veç ka dhëm ku je, që edhe mu ba më sëmë të ti veç më ndze, nuk përdu më ndze, për përdu një me me të ndje, zë me po atyri tiri veç ka dhëm ku je. E ku api celularin, plët notification valin. Kërkujna nuk ja kej, se nuk du me idhë në ljallin. Ljalli tik, të muni pare, se pja dojnë djallin. E sa për t'i balin, një e vetë mja mustani. Nuk pot njeki, pot njeki, në për toke dhe deti. On pot njeki, që s'ju s'ke pas njeri. Ma heru njeki, ty ndjeki, për do me pak i qytetin. Për t'u pot njeki, ej! Do me po atiri, tiri veç ka dhëm ku je. Qa do me ba, më sus të tri veç më ndze. Nuk po du më ndze, po po du një me t'je. Do me po atiri, tiri veç ka dhëm ku je. Ajë tash, veç një pyti adin, ama sinqeresht, ma si e mishna. A krasuhet që kjo me, tuk në mbjem cysh, adin, me hitin ta. Po, njëre. Duhet në zemër, a vedim. Nëse me nëni si sësht, tu ma një ftyre se, a i ken handle it, a vedim. Se keni pjesën tjetër njëre, co i konga. Po s'pa morë para cysh, a vedim. I don't know. Po djem. Nuk është kë kjerë, si u dosht me i disë. Qysh? Që e këshyra me shifra, s'po më përputhën, ja pas ta u qkirët. E pësi këna që në këto në altë? Po, ja ku mu qkirët, dhe se adi, kejt njëjtë am duke. E, unë këto që i kom hekë, kështë e ndoshte? Kështë i ka hekë, që ashtë të rekëllë e kemë? Ja, te kemë ndu, jo. Te kemë ndu. Ane që e vesëm buqën, ama... Okej. Ate e morën tjetërin.